Eneri Gert Mitri ish drejtori i policisë së Lezhës Ulano Qeliu pa afat nga gjykata e posaçme e cila pranoi kërkesën e dhënë në mungesë. Mitri nuk foli para gjyqtarës mbi dyshimet e ngritur nga SPAK se është i përfshirë në korrupsion dhe kultivim kanabisi duke bashkëpunuar me grupet kriminale. Nga ana tjetër, avokati Ardian Leka kërkoi që ish drejtori i policisë të jetonte në mas sigurimi më të butë, por kjo kërkesë u refuzua. SPAK thot se nga komunikimet e zbardhur në aplikacionin e koduar Sky ECS dhe nga verifikimet e tjera mbështetëse ka rezultuar se Eneri Gert Mitri gjatë vitit 2020 në disa raste ka komunikime që tregojnë bashkëpunimin e tij në kultivimin e kanabisit dhe dekonspirimin e operacioneve kundër veprimtarisë në zonë. Eneri Gert Mitri u vetërtua në policinë e Tiranës pasi qëndroi në arrati prej një muaji, ku u lëshuan masat e sigurimit në mungesë gjatë operacionit të koduar Revanshi.